Të nderuar zonja dhe zotrinj, ju përshëndesim dhe ju mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Pas fillimit të regjistrimeve, ka nisur edhe shpërndarja e tekseve mësimore për nxënësit e arsimit të detyrueshëm 9 vjeçar dhe atij të mesëm. Për të lehtësuar procesin, Durrësi është ndarë në 5 zona, ku në secilën prej tyre është ngritur një qendër shpërndarëse. Në përgjithësi, shkollat janë kompletuar me tekstet që kanë përzgjedhur. Për jashtim, këtu bëjmë vetëm disa tekste të klasës së parë dhe të klasës së 6 të arsimit 9 vjeçar, tekste këto që janë shtypur të reja. Në 5 zonat të ndryshme të qytetit ka filluar ditën e njëjtë shpërndarja e librit të nxënësve të shkollave 9 vjeçare dhe të mesme të Durrësit për vitin shkollor 2015-2016. Janë rreth 3000 komplete librash që janë nisur për në këto zona, shkollat e të cilat janë kompletuar me përjashtim të shkollës së Ishkënetës, librat e të cilës janë duke u selektuar dhe paketuar dhe sipas informacionit do të shpërndahen një ditë më pas. Në shkollën Bedrije Bebeziqi ka pasur radhë për të marrë libra dhe prindrit kanë shprehur dhe shqetësime si për faktin e pritjes ashtu edhe për mënyrën e shpërndarjes së librave. Një ndër vëreti disa prindrëve ka qenë dhe rritja e çmimeve kundrejt një viti më parë, si dhe frika disa personave me aftësi të kufizuar nëse do të marrin rimbursimin e premtuar nga shteti. Jo, s'ka nardh. I suf puka, se gjashta se para. Për çfarë shkolle? Për i suf pukën. Rritë shumë? Po, prita. Prita 20 minuta. Po. Në çfarë klasë jeni më? 7-ën dhe 9-ën. I suf puka. Si janë çmimet për asaj një vit më parë? Mirë, më të shumë të shtërinda. Sa përshemë, sa përshemë? Po, vjetë në qofë se i kam marë përshemë 20, 26, këte janë 54.200. Pra, unë jam dhe invalid me fjallë dhe sem që të shpresojnë të majmë dhe kompensimit nga vendimin këshirë ministrave. Se tu janë rritë tarifat me atë që ka thonë dhe zonës ministra e arsimit, në orën malaj, qmimet janë katastrofë. Por ne invalid përshemë, du të kishe një pikë saktume, ne të koqit me shenë libet gratis. Pani, kjo është aja pasyra ime, falim dhejtë. Po, kam një gjysore që prita radhën të, jam 5 shkolla bashk, dhe të të shaqo më zdregu, asë 2 minuta mora libra e gotë. Si ishë në shmimet për asyra? Po, shmimet të një janë paga shumë atyre mirë, nuk janë se janë keqë, 17.000 lekë janë të qunit, 25 gotës, po du të them që të presim radhën, 5 shkolla bashk. Si pas informacionit në qendrën e shpërndarjes e këtyre librave, deri tani janë shpërndarë me libra kompletet e klasave të dyta të 9 vjeçares deri të klasat e 9-ta, ndërsa kanë maksi klasat e para dhe 6-ta, pasi janë tekste të reja që janë tenderuar para pak ditësh dhe nga kjo janë shtypur me vonesë. Durrësi vjen të preferohet nga turistët e huaj duke u bërë vazhdimisht pjesë e itinerareve të udhëtimeve detare së fundmi për të disatën herë këtë sezon veror. Porti i Durrësit është vizituar nga kroqera Thomson Majesty. Më shumë se 1500 turistë nga disa vende të botës kanë zbritur në Durrës, krahas vizitave në qytet, ata janë drejtuar edhe disa prej qendrave më të njohura historike të vendit, si Kruja dhe Eberanti. Moti i mirë dhe gjatë këtyre ditëve të muajit shtator ka bërë që sezoni turistik të zjatë duke vazhduar me pritjen e vizitorëve. Më shumë se 1500 turistë kanë zbritur sot në Durrës nga kroqera Thomson Majesty. Sa po kanë zbritur, turistët janë drejtuar qytetit të Durrësit, por edhe Krujës, Beratit dhe Tiranës. Kroqera është pjesë e flotës e kompanisë turistike britanike Thomson Cruises, e cila mes shumë itinerareve ofron edhe disa të tilla në detin Mesdhe dhe detin Adriatik. Përgjithsisht ato janë itinerare 8 ditore, që prekin disa nga portet dhe pikat e rëndësishme turistike të rajonit. Kroqera Thomson Majesty, e cila ka nisur lundrimin e saj me 28 gusht në Korfuz, dhe po aty do të përfundoj atë më 8 shtator. Ndërkohë, gjatë kësaj periudhe, ajo ka vizituar Ravenën dhe Venecijën në Itali, si edhe Rijekën dhe Dubrovnikun në Kroaci. Që prej vitit të kaluar gjithnjë e më tepër, kompania britanike Thomson Cruises e ka përfshirë edhe Durrësin në ndalesat e paketave të pushimeve që ajo ofron, ku turistët kanë mundësinë të shohin disa nga objektet kryesore të trashëgimisë son kulturore dhe historike. Kroqera do të qëndrojë në Durrës gjatë gjithë ditës e turistët, të cilët vinin nga Britania e Madhe, Irlanda, Greqia, Islanda, Kanadaja, Zelanda e Re e të tjerë, ishin drejtuar për të vizituar pikërisht disa nga dëshmitë më të rëndësishme të zhvillimit të civilizimit tonë ndër shekuj. Më sot, autoritetet portuale kishin marrë masat si për ankorimin ashtu edhe për shërbimin e lëvizjes së turistëve për në vendet që ata preferonin të vizitonin.
Efektivat e policisë së shtetit në Durrës vijojnë aksionin për zbulimin dhe zgjesimin e bimëve narkotike në fshatin Shijes të Krujës. Ata kanë zbuluar më shumë se 1300 rrënjë kanabis sativa. Ndërkohë vetëm një ditë më parë, uniformat blu zbuluan edhe 1500 rrënjë të tjera bimë narkotike. Aksionet e ndërmarra nga policia e shtetit kanë vënë duke faktin se në zonat rurale të Krujës, kultivimi i bimëve narkotike është një fenomen që po përhapet me shpejtësi, ndërkohë që shumë pak prej autorëve janë ndaluar. Zonat rurale të Krujës në qarkun e Durrësit janë kthyer në hëmbarin e vërtet të kultivimit të bimëve narkotike. Një tjetër operacion i policisë së shtetit i koduar Kroi i Gjarprit ka zbuluar mbi 1300 rrënjë bimë narkotike të llojit cannabis sativa, të mbjellë në fshatin Shijes. Vetëm një ditë më parë, uniforma blu zbuluan dhe azhësuan më shumë se 1500 rrënjë narkotike cannabis të mbjellë në fshat Larushk dhe Zall. Burime zyrtare policore në Durrës bëjnë të ditur se mbas mbledhjes së provave materiale për veprën penale të kultivimit dhe prodhimit të lëndëve narkotike, bimët e kanabis sativës u azhësuan me djegje. Sipas burimeve, bimët kishin arritur deri në lartësinë 120 deri 180 cm. Efektivat e drejtorisë së policisë së shtetit në qarkun e Durrësit janë bërë pjesë e aksionit kombëtar për zbulimin dhe azhësimin e bimëve narkotike. Kontrollet janë përqendruar kryesisht në zonat rurale, ku në qarkun e Durrësit Kruja ofron kushtet më të përshtatshme për kultivimin e kanabis sativës. Gjatë gjithë muajve të fundit, kontrollet kanë qenë të përqendruar në fshatin e Krujës, ku bimet narkotike janë zbuluar në nikel, cudhi, thuman e tjerë. Megjithatë, në pjesën ndërmuese të rasteve, bime narkotike ka qenë mbjellë në parcela të izoluara, shpesh dhe papronar. Në këto kushte, ka qenë pak e vështirë identifikimi persona përgjegjës që i kanë mbjellë ato. Partia Demokratike përmes deputetit Flamur Noka ka denoncuar para ditën e sejntes trafikun e narkotikëve nga Shqipëria drejt Italisë dhe lidhjet e trafikantëve me politikën të përforcuara këtë herë nga deklaratat e një ish oficeri policie për një të përditshme. Ai ka denoncuar heshtjen e deritanishme nga qeveria dhe policia që sipas tij vërtetojnë lidhjet e tyre me botën e krimit. Krerët e lartë të policisë, ministri i brendshëm dhe qeveria janë në akuzë për favorizim të trafikut të drogës, për lejimin e rrugëve transportit të saj, për dhënje imuniteti ndaj grupeve të strukturuara kriminale. Akuza vjen nga një oficer i lartë policie, i cili shpjegon mekanizmin kriminal se si ishin të organizuara bandat e trafikut të drogës në Vlorë pas vitit 2013, lidhjet e tyre me krerët më të lartë të policisë dhe të qeverisë në Tiranë. Oficeri që ka jetuar për shumë kohë këto grupe kriminale deklaron se informacionet ai i dërgonte tek prorët e tij dhe ato shiteshin tek trafikantët dhe aksionet të gjitha dekonspiroheshin. Lidhjet e krimit kanë shkuar deri aty sa oficeri dhe burimi i tij informacionit janë kërcënuar nga bandat dhe nga trafikantët. Tradhtia e policisë në misionin e saj shkon deri aty sa dhe bandat e drogës kishin siguruar të dhënat personale të oficerit dhe të bashkëpunëtorit të tij në terren. Akuzat e oficerit që ka hetuar rrjetin kriminal të drogës në Vlorë janë më se tronditse dhe kanë shokuar mbar opinionin publik shqiptar. Deri në këtë moment që po flasim, nuk ka asnjë reagim, as nga policia, as nga ministri i brendshëm, as nga qeveria. Pushteti i bandave, mbrojtja e tyre, imuniteti dhe paprekshmëria, tradhtia që është bërë policisë dhe oficerëve që kanë hetuar trafikun e drogës është sot çështja më e mprehtë publike, është sot kauza e gjithë vendit. Ndaj qeveria, ministri i brendshëm janë të detyruar të shpjegohen dhe të përgjigjen. Cilat janë bandat e trafikut të drogës në Vlorë dhe lidhjet e tyre me qeverinë? Pse lejohej aktiviteti i tyre? Cilat janë lidhjet e këtyre bandave me policinë dhe me qeverinë? A ka lidhje vetë ministri në këtë histori tradhtie dhe trafiku? Pse kanë dështuar aksionet për ndalimin e tyre? Kush e trafikon informacionin e oficerëve që luftojnë krimin duke vënë jetën e tyre dhe të familjeve tyre në rrezik? Pse lejohet ky biznes kriminal, si dhe si ndahen paratë e drogës? Krerët e policisë, qeveria dhe ministri i brendshëm janë në akuzë.
Shqipëria është zgjedhur si vendi ku do të zhvillohet takimi 28 i konferencës ndërkombëtare të paqes në datat 6-7-8 shtator dhe do të mbledh përfaqësues të komuniteteve fetare nga e gjithë bota. Ministri i Mirëqenies Sociale Blendi Klosi në një deklaratë për mediat ka bërë me dije të njëjtën se ceremonia e inaugurimit do të zhvillohet të dielën më 6 shtator në Pallatin e Kongresave dhe do të kulmojë me marshimin në bulevardin e Tiranës 2 ditë më vonë. Qeveria e Shqipërisë, Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, në bashkëpunim me Komunitetin e Sanë Xhidës, nëpërmjet një bashkëpunimi të shkëlqyer dhe punës së palodhur së bashku për 10 muaj, do të organizojnë eventin më të rëndësishëm për dialogun dhe paqen në botë. Nëpërmjet këtij aktiviteti, me bindjen se në Shqipëri dhe në botë, arsyet e për konflikt janë gjithmonë të shumta dhe mund gjenerojnë në çdo moment konflikt, ndërgjegjet qytetare të dialogu janë vetmet arsye që mund t'japin një përgjigje të shpejtë dhe të gjatë. Qeveria e Shqipërisë, nëpërmjet Komitetit Ndërshtetëror, me përfaqësues nga shumë dikastere qendrore, ka koordinuar dhe bashkërënduar punën për të bërë të mundur që në këto ditë të jetë ditë promovimit vlerat filtrimit kombit shqiptar. Ministria e Rendit, Garda e Republikës, Policia e Shtetit kanë marrë gjitha masat e nevojshme për sigurinë dhe rendin në mënyrë që qyteti Tiranës të mirëpresë ashtu siç duhet 4000 të ftuarë pjesëmarrës nga e mbarë bota. Ministria e Turizmit, Ministria e Arsimit, Ministria e Pushtetit Vendor, të zgjedhurit lokal kanë marrë masa të promovojnë vlerat më të mira të turizmit kulturor e fetar në Shqipëri. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë ka ndërmarrë një tjetër vendim që nuk ka dhënë efekt prej vitesh, ka ulur sërish në mbas të interesit. Guvernatori Genseku tha se aksioni anti-evazion do të rrisë kreditimit në biznes nga ne bankave të nivelit të dytë, por realisht bankat kanë një sasi të madhe likuiditeti, por i mban shtrënguar pasi interesat janë shumë të larta dhe në kuptimin e plotë të fjalës janë fajde. Seku argumentoi aksionin anti-evazion. Ka një plan masash gjithëpërfshirës, ku Banka e Shqipërisë është angazhuar, por jo vetëm Banka e Shqipërisë, janë të gjitha agjensitë publike dhe të gjithë aktorët që janë të përfshirë në proces. Ky plan masash është elaboruar me qeverinë shqiptare. Ne kemi parë një angazhim shumë serioz nga qeverisë shqiptare në drejtim të gjithë hapave lidhur me implementimin e këtij plani masash. Kemi filluar implementimin e masave si Bankë Shqipërie prej kohësh, i kemi forcuar gjatë fillimit të vitit dhe i kemi dakordsuar dhe elaboruar me ekonominë shqiptare gjatë kësaj periudhe, pasi ky plan masash është finalizuar rreth 2 javë më parë midis kryeministrisë dhe Bankës së Shqipërisë. Në funksion të këtij plani të masave, unë e përmenda edhe në deklaratën e politikës monetare, neve presim që të kemi përmirësimet në teshme me implementimin e çdo hapi të planit të masave, presim që të kemi rënjet në teshme të kreditisme probleme, gjë e cila pasaj do të ndikojë pa diskutim dhe në rritjen e kreditimit në ekonomi. Kjo është lidhje me pyetjen e parë, lidhur me pyetjen e dytë, me normat e interesit të depozitave dhe me ndikimin që ato kanë. Kjo është një element, një fenomen që nuk është vetëm shqiptar, pra Banka e Shqipërisë ka implementuar uljen e normave të interesit në funksion të një politike monetare lehtësuese për të nxitur kreditimin, për të nxitur investimet dhe rritjen ekonomike. Kjo është qëllimi. Sigurisht që çdo veprim ka anën e tij pozitive dhe negative. Synimi ynë është për të rritur optimizmin në tregje, por nga ana tjetër kjo shkakton edhe uljen e normave të interesit dhe kursimeve. Sigurisht që ulja e normave të interesit dhe kursimeve do të nxiste, ndikon në kahun e dëshirës dhe optimizmit të individëve dhe bizneseve për investim, pra depozitat do të përktheheshin në investime dhe ky është dhe synimi dhe qëllimi.
Qyteti i Gramshit përballet sot me një paradoks të madh. Ai ka burime mëse të mjaftueshme ujë të pishëm, por banorët furnizohen shumë pak. Shkak i kësaj gjendje është amortizimi i rrjetit shpërndarës të ujësjellës së qytetit, i cili është ndërtuar që në vitet 60 dhe asnjëherë nuk është rehabilituar. Këtë gjendje e pranojnë edhe drejtuesit e ndërmarrjes, por mungesa e vazhdueshme investimeve ka bërë që sot banorët të vijnë përballë vështirësive të mëdha. Qyteti i Gramshit dhe fshatrat rreth tij kanë një rrjet të brendshëm të ujësjellësit të jetë amortizuar. Sipas drejtorit të kësaj ndërmarrje, Taj Arbici, ky rrjet është i amortizuar 70%. Prej shumë vitesh nuk janë bërë investime, ndonse janë bërë disa herë kërkesa për ndërhyrje. Qyteti i Gramshit furnizohet me ujë të pishëm nga ujësjellësi i Kërpicës 24 orë pa ndërprerje. Problemi kryesor me ujësjellësin ka të bëjë me rrjetin amortizuar. Edhe rrjeti kryesor që vjen nga Kërpica në Gramsh, se të është shkabajtë në parametra që duhet ndërhyrë, sepse ka kaluar mbi 20 vjetë dhe tubat kanë filluar të amortizohen, por sidomos rrjetin e qytet i përket viteve 60 që kur është ndërtuar i qyteti dhe ky rrjet është tejet i amortizuar, përndaj kërkohet ndërhyrje me qëllim që të ruhen parametrat dhe cilësia e furnizimit me ujë të pishëm. Mbi 70% e rrjetit të brendshëm është amortizuar. Është vendor në ato lagje ku ka patur rekonstruksion me fjalë të rrugëve, në një pjesë të tyre janë vendosur tubaciona të reja herë pas here, por në sasi të vogël. Një tjetër problem për ndërmarrjen e ujësjellës është edhe depoja e ndërtuar vite më parë. Ajo nuk funksionon për arsye se kërkon lidhje me rrjetin shpërndarës në qytet. Mbetjet urbane që hidheshin afërsitë të Maqellarës përgjatë rrugës kombëtare Burrel Pesh Kopi janë pastruar. Mbetjet hidheshin anë të rrugës dhe ishin kthyer në shëtësim si për banorët ashtu edhe për automjetet e shumta që kalonin aty. Por përqendrimi i vëmendjes tek ai problem sollje dhe pastrimin e tyre. Ndërkohë tani banorët bëjnë thirrje që mbetet të mos hidhen më aty. Me njëherë pas transmetimit të lajmit në Mat Televizion për ndotjen e rrugës nacionale Burrel Pesh Kopi, në vendin e quajtur Maqellar, njësia administrative Maqellar, ka bërë të mundur heqjen e këtyre mbreturinave që ndotin çdo ditë ambientin. Banorët e zonës falenderojnë Mat Televizion për sensibilizimin që bëri pak ditë më parë në lidhje me këtë problem, ku drejtues mjetësh e banorët të zonës ngritën shqetësimin e tyre i cili ndiqnte prej vitesh. Edhe pse pikërisht për këto mbeturina ishte gjobitur kryetari i komunës Maqellar, askush nuk bëri të mundur heqjen e këtij stoku të madh mbeturinash që digjej duke ndotur mjedisin çdo ditë. Kanë tradit televizorit mat, faleminderit që ka dhënë. Ja jemi shumë të kënaqur jemi. Obligoj televizorin këtu në mbeturinat tona që mbaru krejt fare, që na mbajtën krejt. Nuk rrihesh këtu fare. Ju falenderoj shumë. Ja, jemi shumë të kënaqur. Shumë të kënaqur jemi. Ja, në asnjë mënyrë. Ka qenë gramull. Nuk kalohesh këtu fare, Ishte bllokuar edhe xhadja rrugës këtu krejt. Kanë 3-4 ditë u hoq, shpëtuam. Nga ana tjetër banorët e Maqellarës shprehen se shpresojnë që mos të rikthehet më e njëjta gjendje, pasi ndotje dhe rreziku i mbetjeve të tilla kushtozon, thon ata, që nga prodhimet bujqësore që konsumojnë e deri tek ajri që thithin. Më shumë se 2.7 milion hyrje daljet personave kishte në 3 muaj vere këtë vit mes Shqipërisë dhe Kosovës. Gjatë sezonit turistik ka një rritje të ndjeshme të numrit të shtetasve nga Kosova që shkojnë për pushime në zona turistike të Shqipërisë, si dhe të mjeteve që qarkullojnë akset kryesore rrugore që lidhin të dy shtetet. Prandaj është e parenevojshme realizimi i marrëveshjes së përbashkët të bashkëpunimit mes policive. Mes Shqipërisë dhe Kosovës, më shumë se 2.7 milion hyrje daljet personave kishte në 3 muaj të verës këtë vit. Në 3 vend kalimet kufitare në muajt korrik gusht 2015, kishte 2.231.801 hyrje daljet personave, derisa në muajin qershor kishte 5.288. Gjatë korrik gushtit kishte edhe 579.719 hyrje daljet automjeteve.
Për krahasim, në Korrigush 2014 kishte 1.616.707 hyrje daljet personave e 501.128 hyrje daljet automjeteve. Vetëm gjatë muajit Korrig 2015 ka pasur më shumë se 1 milion hyrje daljet personave, afër gjysmë milioni apo afër dy fish më shumë se në Korrigun e vitit 2014, kur kishte 542.037 hyrje dalje. Pas një konference të përbashkët për shtyp në vend kalimin kufitar në Vërmic Morin, u theksua rëndësia e bashkëpunimit mes dy agjensive policore në përpjekje për rritjen elementëve të sigurisë rrugore. U bë e ditur se gjatë sezonit turistik ka patur një rritje të ndjeshme të numrit të shtetasve nga Kosova që shkojnë për pushime në zona turistike të Shqipërisë, si dhe të mjeteve që qarkullojnë në akset kryesore rrugore që lidhin të dy shtetet, prandaj është pare nevojshme realizimi i marrëveshjes së përbashkët. Me synimin intensifikimin në mëtejshëm të marrëdhënieve dhe për të forcuar bashkëpunimin midis dy policive të dy vendeve, nëpërmjet planifikimit dhe zbatimit masave të përbashkëta, si dhe me qëllim ngritjen e sigurisë në trafik, për pjesëmarrësit e të dy shteteve janë vlerësuar të nevojshme dhe të suksesshme patrullimet e përbashkëta në Shqipëri. Patrullimi i përbashkët është siguri dhe përkujdesje për të gjithë qytetarët në fluksin e rritur në ver në akset rrugore Shqipëri-Kosovë, kanë theksuar policitë e të dy vendeve. Një ngarkesë me armë për shtetin islamik që vinte nga Turqia është arritur të sekuestrohet nga autoritetet greke. Ania kishte destinacion Libin, por mbante flamur bolivian. Sipas dokumenteve, ngarkesa duhet të ishte lëndë plastike, por në të vërtet, ajo përbohej nga mira sasi municionesh. Autoritetet greke sekuestruan një ngarkesë me armë për shtetin islamik që vinte nga Turqia dhe kishte destinacion Libin. Sipas zyrtarëve grek, ngarkesa me armë po transportohej me anijen e ashtu quajtur Hadad 1, që mbante një flamur bolivian. Sipas dokumenteve, ngarkesa duhet të ishte lënd plastike, por në të vërtet, ajo përbëhe nga mira arma automatike Kalashnikov, mitralos të rëndet të let, armë kundër ajrore dhe lëshues antitank, qindra mira fishek dhe sasi lëndë shpërthyese. Piknisje për anijen ishte Ukraina, pas qëndrimit për disa ditë në portin turk të Alexandretës, anija kishte nisur rrugtimin drejt Libis, ku do t'i dorëzohej grupimeve terroriste që janë bashkuar ISIS-it në këtë zonë. Burime prej policisë greke thanë se informacioni për transportin armëve ishte dhënë nga shërbime sekrete të vendeve aleate. Ai kushton disa milion euro dhe parat janë përfituar prej trafiqeve të shtetit islamik. Kjo është ngarkesa e dytë me armë të destinuara për shtetin islamik që ndalohet brenda një viti në zonën e Kretës. Imazhet e fëmijëve emigrantë mbytur në brigjet e Mesteut po shndrohen virale në rrjetet sociale, janë imazhe shokuese, trupash të vegjël që lundrojnë në pajet, të publikuara dhe shpërndara me qëllimin fisnik të sensibilizimit të opinionit publik dhe të koshientës gjithë secilit mbi këtë tragjedi të madhe humane. Një fat tragjik pati edhe 3-vjeçari nga qyteti sirian i Kobanit, Aylan Kurdi, trupi i të cilit u gjeti mbytur në brigjet e Bodrumit në Turqi. Kriza e klandestinëve po shkakton tragjedi të rënda edhe në mesin e fëmijëve ku shumë prej tyre po humbasin jetën në përpjekje për t'i shpëtuar konfliktit në shtëpitë tyre. Një fat tragjik pati edhe 3-vjeçari nga qyteti sirian i Kobanit, Aylan Kurdi, trupi i të cilit u gjeti mbytur në brigjet e Bodrumit në Turqi. Fotoja e tij e publikuar nga mediat ndërkombëtare ka shkaktuar tronditje dhe kanë gjallur reagime të ashpra edhe nga zyrtarë të lartë europian. 3-vjeçari së bashku me vëllan 5 vjeç dhe nënën e tyre nuk dolën dot të gjallë në bregun tjetër, pasi ania me të cilën ata udhëtonin u mbyt. Vetëm baba i tyre arriti të mbijetonte. Kjo nuk ishte përpjekja e parë e familjes për të larguar nga Siria. Në Korrik ata tentuan të emigrojnë për në Kanada, ku jeton halla e tyre, por aplikimi për vizë refuzua nga autoritetet kanadeze. I tronditur nga humbja e rënd, baba i dy vogëlushve tashmë nuk ka më asnjë dëshirë për të nisur një jetë re në Europë, prandaj thotë se do të rikthehet në Kobani për të varrosur familjen dhe për të pritur atje vdekjen. E njëjta tragjedi ka prekur një tjetër familje klandestinësh, ku dy vëllezër 11 dhe 9-vjeçar janë mbytur pasi varka e tyre është përmbytur, ndërsa nëna dhe motra 7-vjeçare arritën të mbijetonin. Por për te i tragjedive në kampet e improvizuara shumë fëmijë të tjerë kanë ardhur në jetë, në Budapest dy nëna kanë zgjedhur emra simbolik, si shpresë apo streh për të vegjëlit e tyre, me shpresën se ardhmja do të jetë ndryshe.
Hungaria hapi stacionin e trenit për klandestinë duke i lejuar ata të udhëtojnë drejt vendeve të bashkimit e Europian. Vendimi vjen pas dy ditësh bllokimi të emigrantëve të cilët qëndruan përpara dyerve të stacionit të shtrirë në rrugë dhe duke ngritur tenda. Autoritetet hungareze thanë se po zbatojnë rregullat europiane, rregulloren e Dublinit, sipas së cilës refugjatët duhet të kërkojnë azil në vendin e parë të bashkimit Europian që hyn. Brenda në stacion u regjistruan skena kaotike teksa emigrantët shtynin njëri tjetrin për të hipur në tren. Autoritetet në Hungari kanë hapur mëngjesin e sejnë stacionin hekurudor të Budapestit, ku ndodhen të vendosur qindra emigrantë të cilët kanë vërshuar për të mbushur vagonet. Lajmin e bëjnë të ditur mediat ndërkombëtare. Rihapja e stacionit vjen pas dy ditë protestave të refugjatëve nga Siria dhe Iraku, të cilët u përballën edhe me forcat e policisë. Megjithatë, autoritetet kanë njoftuar se trenat e linjave ndërkombëtare për në vendet e Europës perëndimore do të mbeten të pezulluar për një kohë të pacaktuar. Kryeministri hungarez Viktor Orban, i cili po zhvillon një vizitë në Bruxelles, pikërisht për problemin e emigrantëve, ka deklaruar se askush nuk do të mund të lërë vendin pa u regjistruar. Qindra emigrant protestuan dje për të dytën ditëresh ndaj vendimit të qeverisë hungareze për të ndaluar atyre udhëtimin drejt Gjermanisë dhe vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. Në stacionin hekurudhor të Keletit në Budapest ndodhen rreth 2000 persona të cilët kanë bler bileta për të udhëtuar më tej, por që janë detyruar të ngrenë çadra. Qindra prej tyre manifestuan pa kënaqësi duke përditur liri dhe duke valvitur biletat e trenit, duke thënë se kishin paguar qindra euro për të udhëtuar. Sipas gazetarëve që ndodheshin në vendin e ngjarjes, tensionet ishin tepër të larta, pasi klandestinët janë përfshirë në një përballje me trupat e policisë. Në Kinë është mbajtur një paradë madhështore për të kujtuar fitoren ndaj Japonisë në luftën e dytë botërore, duke treguar se fuqia ushtarake e Pekinit ka arritur një nivel të paprecedent. Presidenti Xi Jinping në fjalën e hapjes së ceremonisë nderoi popullin kinez që në mënyrë të palodhur luftoi dhe mposhti agresionin e Japonisë. Ndërkohë mbi 30 zyrtar të huaj, përfshirë këtu ministra dhe krerë shtetësh, si presidenti rus Vladimir Putin dhe sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon, morën pjesë në këtë ditë. Veprimtarit përkujtimore për ditën e fitore së Kinës kulmuan me paradën ushtarake të njëjtë në sheshin Tiananmen të Pekinit. Në fillim të ceremonisë, presidenti Xi Jinping dhe zonja e parë Peng Liyuan pritën të ftuarit e huaj në sheshin para portës Duanmen. Më pas gjatë fjalimit të tij me rastin e ditës së fitores, presidenti kinez Xi theksoi angazhimin për zhvillimin paqësor të Kinës. Ai e vuri në dukje se fitoria e Kinës u arrit me sakrifica të mëdha, duke shtuar se mënyra më e mirë për të ndëruar ata që vdiqën në luftë është të bëhet e mundur që tragjedi të tilla të mos përsëriten më. Ai theksoi se Kina do të vazhdojë zhvillimin paqësor për të mirën e paqes në botë. 23 udhëheqës shtetësh e qeverisë, duke përfshirë sekretarin e përgjithshëm të OKB-s Ban Ki-moon, presidentin rus Vladimir Putin dhe presidentin e Republikës së Koreasë, ishin të pranishëm në paradën ushtarake. Në paradë morën pjesë 12.000 forca ushtarake në shërbim, 500 pajisje dhe 200 avion, ndërkohë rreth 84% e armatimeve u shfaqën për herë të parë për publikun. Forcat toksore detare dhe ajrore, forca e dytë e artillerisë dhe policia armatosur paraqitën armët e tyre të reja nga raketat ndërkontinentale balistike deri tek avionët bombardues me rreze të mesme veprimi. Për herë të parë Kina ftoi edhe trupa të huaja në një paradë ushtarake. Kuadratet me trupat përfaqësuese nga 17 vende të 5 kontinenteve morën pjesë të njëjtën në parakalimin e ditës së fitores në Pekin. Rreth 40.000 njerëz ishin të pranishëm në sheshin Tiananmen, duke shënuar numrin më të madh të publikut që kanë ndjekur ndonjëherë drejt për drejt një paradë ushtarake. Të nderuar televizionistë, ne këtu e kemi përfunduar këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet ju mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si dhe në atë të zonës së plazhit në kanalin me numër 1. Ndërkohë televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet, adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Ndajemi këtu bashkë për t'ia lënë vendin programacionit në vijim, minuta kofshim në të tjera edicioni informativa.